adrenaline, kur jam e ty, me kemi bashk, kur që në sy. Faleminderit shumë që jeni sot bashkë me neve. Eja. Si je Milma? Mirë shumë, ju si jeni? Mirë, faleminderit edhe ne shumë mirë për gëzime, për këngën edhe për videoklipin e pam për herën e parë tash bashkë me shikuesit. Uroj me të shkumbar. Faleminderit shumë. Që shkoi realizimi i këtij projekti? Tregon fillimisht, por munduaj më andej te ideja me u bë pjesë skenës muzikore. Po fillimisht normal që jam këngëtare fillestare. Ëh. Edhe domethënë projekti i parë gjithmonë të nxit emocione më të mëdha. Edhe gjatë realizimit këtij projekti kam pas shumë emocione të kombinuara. Frikë, panik, ankth. Po edhe gëzume shumë një të nko. Kaj friksohesh e më shumë? Realizimit këngës si po përfundante, pasta edhe nërmaj kur mundohesh shumë, i ki frike edhe publiku që farë po me ndanë, këto kanë qenë ma shumë. A zune vetën shpesh tu përzin gjithë shka, po, duke qenë po. Projekti parë. Shumë jë munu, në gjdo loj aspekti mi menu se në të mirë, për, qata, për këtë arsye edhe më ka marrë një ku pak ma të gjatë. Po, jam e kënaqur, shpresoj që edhe publiku të jetë i kënaqur. Me rëndësi me undi e kënaqur me produktin final edhe më ndej krejt tjera të sa në bon. Por, që është vendose me u bu pjesë skenës muzikore? Që ka qështyni masakësisht me u marrë me muzikën, pos dëshirës edhe talentit? Besoj që këta e këm pas ndër prej fëmijës, që se e shpjegaj ma gjersisht, unë kam pëlqy artet. Unë ka pëlqy vizatimi, unë ka pëlqy baleti, dhe djetë këmë ushtru balet. Unë kam pëlqy gjithë lojtime artit, unë ka pëlqy vetëm. Kër e këmë kap ljopsin, kër e këmë kap gjësen, kër e këmë kap mikrofonin, ka qenë djenja ma e madhe e jamja. I kam një mas shumë të emocionet, jam një mas mirë të mbeti, kër e këmë kap mikrofonin, kër këmë knu. Kër e këmë qitë zonin tem, për mja u shprej, emocionet e mja në bazë këndimit njerëzve. Edhe mas i ka qenë ndra jam për fëminis gjithë këm pas qef me realizu edhe jam shumë e këtu. Besoj shumë e lumë tur që për e realizëm për fundimisht ndrën tënde. Për sigurisht e din dëshirën e madhe për me qenë pjesë e skenës muzikore, por ndonjëherë është vështirë me u përcaktu tek zhandri, tek stili me cilin për dorë me u prezentu. Që shke për ty kjo fazë? Është akoma e vështirë, jam si thash, jam fazat hapat e fillimit. Edhe mu për veti më pëlqen më shumë zhandri pop, urban pop, mirë po nuk e kam problem, kom qef me eksperimentu pak me zhandret, për posë ripit, po flas për zhandret e tjera, kom qef me eksperimentu. Duke që jemë projekti i parë muzikor që e sjellë edhe me videoklip, ke pas këngë tjera që ke realizu në ndërko kovera e diçka të ngjashme? Jo, kjo ka qenë videoklipi i parë që kam realizu. Me njëherë me këngë autoriale. Faktikisht në vitin 2018 kom marrë pjesë në një emision Boom Fest në Maqedoni. E pa ta bu një loj koverit një këngës edhe jem munu. E kanë hira e parë që kom këndu në skin para njerëzve edhe për atë arsye më kanë nxitë edhe ma shumë emocione për me vazhdu për para. Nga jo që po e shohë në videoklip edhe në mënyrën se që është e prezentu, po më duke si kur i përcjell trendet botërore të muzikës për gjithësisht zhandret. Po, e vërtet është. Faktikisht të në ngaj se cilin zhëndër, se të më tinglën mirë në veshë, se të më pëlqen muzika, stili, në ngaj atë këngë. Nuk është me rëndësi që farë gjuhë është, farë zhëndër është, se të më duke që ka vlera muzikore në dëgjaj. Me që datë Milma, kur vendos me umarë me muzikën, bashkëpunëtorët janë thuaj se pjesa me rëndësishme për se cilin artist, për me fillu me bo muzikë. Që shu përshtate ti me bashkëpunëtorët e tu përgjësisht? Po, bashkëpunimi me nej që kërë i bashkë kanë gjatë ideja me njështë e tjerë, gjithë mund kime mujtë me dojme një diçka matë mirë. E kom pas, më thonë, producin të ka qenë një person profesionist, edhe më ka një mu shumë, se dhe më ka ljanë me shprej vetën, shko mujtë për njëtë në kohë dhe aje është mundu maksimalisht. Për atë arsye edhe më ka ardhë letë, kom marrë menime shumë opinione për familjarëve që mirën me muzikë, edhe ashtu e kom dojnë për fundime matë sakta. Kush e boni muzikën, kush tekstin, kush videoklipin, kush kanë qenë bashkëpunëtorët e ngushtë saj për këtë ti projekte? Producinte, dhe më tonë kush e ka bërë muzikën, ka qenë Kej Masteri. Tekstin e kem shënu bashkë, onë dhe Kej Masteri. Kurse videoklipin,
ka një zotëria Astrid, se është maj vjetër se ënë, Berate dhe Urine, Gjemajli. Përsoj ka shku bashkëpunimi mirë, Astrid, jesë është shumë maj vjetër se te. Nuk e ti. Apo duket maj vjetër se te. Nuk është shumë maj vjetër se te. Jo. Thash, ideja shumë evropiane edhe shumë e rjatëshme kështu përgjithsisht po duket sikur projekte dhe gjithçka tjetër. A mund themi që momentalisht je artist i pavarur, pjesë e asnjë labeli? Po, për momentin nuk jam në menaxhim të dikujt. Në të ardhmen, shqeqojmë të ofertave. Kur jemi të ke ardhmja, cilat mund themi që janë planit saj përket muzikës përgjithsisht? Me vazhdu përbara. Kam qef me bashkunu mu deri qëtash, ka jithë bashkunimi me kej masterin, edhe për atë arsye kam qef me bashkunu akoma me të, sepse ma ka kuptu pak edhe atë pëtë kuptimin tam, se kam stilin e muzikës. Unë kam dëgju që edhe si person një kogja e veçantë, në kërkesa, në njërën se që shjeton. Jëm pak... Qëpa bënë matë veçantë ty? Kur në mshojnë njerëzit për herë të parë, jam të pak ma i marrushëm, dheri sa të hapna. Edhe sa minuta du të me të majtë këtu për me u hapë kështu 100%? Qëtash, qëtash edhe pak. Kur t'ja njësi me folj, folj shumë. Kom qef me marrë shumë opinionet njerëzve. Jo në atë aspektimi, kom qef me marrë kritikën, kom qef avdhen gjdo sen me marrë edhe me përmirësu. Edhe me marrë edhe komplimentin, normal, se komplimentit gjithë mund pranohen, po edhe kritikën kom qafë shumë me marrë për njerëzve që janë ma të vjetër se onë. Ndër të fytët ma të mira është kure pranën se cilën kritike dhe bënd tonën edhe për mirësën. Kemë ndu për bashkëpunime, kemë ndu për me kriju kongë, me ndo një prej artëzve që tash më janë pjesë skenës? Po, normal që gjithë mund njeri kur fillën diçka me nën edhe ma ljarë, mirë po, për momentin njëm të umirë me vetën, si me mujtë me marrit për vetën, ta nëj bashkëpunimet, kushtë dhe që është i interesumë, onë jam e gatshme, nuk është që ju thamë ju. Ka nëj kongë që thujaj se është e përfundume, po unë e di që kësoj kongë e kemi alonë kohën e vetë, që publiku me marrë, me pranu edhe me ndëgju, por planet, ka diçka, ndo një tekst gati, ndo një dhimë melodike, ndo një ide konkrete? Po, ta është të shohem, po, kam edhe kongë tjera gate, jem të punu akoma, jem të umundu, përshënoj tekste, ndërko pëmununa me nxjerë verzionin matë mirë të vetës, edhe pëmununa mos me dëshpruas publikon. Pos muzikës, me qka merë është tjetër, Mjelma? E cika dhe maheret, më pëlqenjë artët shumë, mu më pëlqen vizatime, më pëlqen edhe aktrimin kërse kom provu më t'kauzun drejt për gjithë më ka pëlqy. Më kam pëlqy sanet që kanë të bojnë me artin, më pëlqenjë sanet që kanë të bojnë edhe me drejtësi, për shumë kërë ju më konë shkollë të fillore të mesme, më kam pëlqy lëndë si sociologia, më ka pëlqy lënda, edukata qytetare, më ka pëlqy shumë që ka bo pjesë me politikë. Më ka duke interesant dhe që me mësu për drejtate njëriët. Interesant me qenë ka arti edhe politika një kësështë. Jam mundu ma shumë të me ledzu për drejtat një personet, njerëzit që veprojnë në një shëqëri, që të jensanet që mu më kanë interesu gjithë mu ma shumë qëllime i jetesës. Mjëllam, për falë në rëjë shumë që ke qenë pjesë e emisionit, për të rëjë shumë suksese më vazhdem edhe me ardhë dhe me projekte tjera. A jemi së ardhër në studionat. Faleminderit shumë. Ishte knaqësi. Pas bisedës me Mjelmën, po shkojmë me pak marketing. Hajde.